ja shkojmë në tryezën ton të bisedës, ku kam bëritur. Fizioterapisti Gjergji, mos u ço, si kalon? Mirëserdhe, kënaqësi që të kam. Edhe sot do provoj ëmbëlsirë. Do provoj ëmbëlsirë, s'ka ëmbëlsirë, sot erë në kaluar të qirasëm me ëmbëlsirë. Mirëserdhe, Gjergj. Të gjitha, të gjithë shikuesit, jo vetëm anvisa se ishim te guzhina dhe komunikuam pak më herët dhe i thash që t'jen gati për të telefonuar, pse jo, dhe për të bërë pyetjet e tyre në lidhje me artritin e duarve, artritin e gjunjve, këto dhimbje që vijnë tani edhe një çik ndryshojnë stinët, japin ato shqetësimet. Realisht është perioda që ndrohet gjaku, shtator, tetor dhe maj i prill, siç kemi thënë, kështu që këto pacient mund të shfaqin pak shqetësime. Irritohen pak. Vin shpesh ankesa përse takon këto. Unë e përfytyroj një person që ka artritin e duarve me ato shtrembërimet, kemi disa foto që tregojnë disa problematika. Ajo është në fazën e avancuar. Avancuar. Po artriti ka disa forma dhe realisht është si definicion vjen nga fjala artrosi greqisht, pra kyçet. Tek artriti, etiologia kryesore është degenerimi i kartilagëve, atyre indeve që ne kemi fleksibil midis kyçeve. Po. Po, mos harojmë që midis kyçeve kemi dhe ligamente, kemi dhe tendina. Dhe momentin që kemi një inflamim të kapsulës artikulare, do pezmatohet dhe tendina dhe ligamenti, shoqërohet me dhimbje, me ndjen ndoshta dhe deformime në fazën të avancuar, por që në qoftë se pacienti arrin të diagnostikoj, se si shtam ka disa forma, edhe etiologia nuk është e sakt, pra nuk mund të themi që e shkakton X-i. Okay. Mund tjetë faktor genetik, kemi shumë pacient. Mund tjetë një smundi autoimune, si që është bakteriefi. Bakteriefi është spondilit ankylozan, pra pacienti ka një osteofitoz në të gjithë shtyllën, kalcifikohen disjet dhe jemi në këtë rezultat. Shifeni nëse shofim të moshuar, po jo vetëm të moshuar, se kam parë dhe të këtë rinë që kanë një sëmundje të avancuar të artritit, ndodh ajo devijimi që ju përmendët. Devijim, si thash është edhe ai inflamacioni, ajo është karakteristika, ndryshojnë pak në ngjyrë, bëhen si të kuqe, edhe inflamohen. Një shkak se fundmi këto tre vitet e fundit është treguar që është dhe janë pacientët që janë vaksinuar, me sa duket ka përshpejtuar. Ka përshpejtuar po. Këtë problematikë. Ose ato që kanë qenë me osteoartrit, i ka përfitosur. Përveç se medikamenteve që këshillohen nga mjekët, sigurisht dhe fitoterapia luan një rol të rëndësishëm në lehtësimin e dhimbjeve, në qetësimin e tyre, në ushtrimet që duhet të bëjnë këta pacient. Të jemi të sinqertë, nuk më pëlqen të gënjej, nuk ka mjekim për osteoartritin. Pra edhe këto mjekime që do marrësh nga mjeku apo nga reumatologu apo janë thjesht shoqëruese. Pra, është një trajtim konservativ. Osteoartriti, duhet të jemi të sinqertë, nuk ka një zgjidhje absolute. Edhe këto vaksinat që kanë dalë biologjike që bën, janë thjesht për të zhdukur, të eliminuar pak dhimbjen, se nuk mund të jetosh të katër me dhimbje. Kuptoj, po cila është mënyra për të ndihmuar këta pacient? Këto pacient, unë sugjeroj një dietë perfekte, që të strikt me vetëm, po, pa tjetër. Pra, duhet 2-3 herë njavë... Ushim kockat. Po, duhet kemi kolagen të ushimion. Hudra patatja duhet i qikë eliminohet, nuk po qëmë në mënyrë absolute, po të limitohet pak. Dersa ananasi, boronica, janë disa ushime që inflamacionet lokale kanë enzima që i zhdukin. Uj duhet jetë, si që kemi thënë, 2-3 litra, dhe fizioterapia në këto raste nuk është osteopatia ato kërcitit që ne pamë, se është red flag, pra nuk lejohet dhe këto pacient, dhe që bëjmë, kemi terapi okupacionale. Pra, çfarë është kjo terapi? Mobilizimet e thjeshta, e riedukon pacientin se si për shumë kemi pacient, si që pamë dhe të foto, një deformim aq i madh, mund të hasi vështirësi në ushqyerjen. Në kryerjen e funksioneve të përditshmërisë, në veshje, në cilësinë e jetës. Ushqyerjen, gjëra jetike, kështu që ne duhet ta riedukojmë. Por fizioterapia edhe me anë të instrumenteve nuk është që ke shumë hapësirë. Mund të përdorësh shockwave, që është për eliminimin e kalcifikimeve, po është, do thoya, është një eksperiencë traumatike për pacientin, më tepër në qëndrojmë dhe hidroterapia, pra pishina, ushtrime në pishinë, sepse uji që ndodhë, uji jep një hapsir artikulacionit të hapet. Dhe moment që largohen kockat, gjendë mundësi imunitet jonë të largohi inflamacionin. Dhe unë sugjeroj hidroterapi. Hidroterapi, ku të vje në lëvizje të gjitha kockat, është shumë safe, ma pak e dhimshme, edhe nuk mund të gabosh.
Qartë, po jo të gjithë e kanë mundësinë, Gjergji, për të shkuar në një pishqim, për të shkuar në det, për shkak të moshës, e të tjerë, e tjerë. Ekonomia, si, gjitha. Ekonomia, të gjithë faktorët ndikojnë, nuk, tjede, nuk e kanë gjithë mundësinë një do terapi. Ka mënyrë tjetër për të rrethuar? E lidh drejt për drejt dhe më është rezultuar shumë pozitiv qarkullimin e gjakut me osteoartritin. Sepse mos të harojmë dhe kocka ka një palc. Pra, qoftë dhe 2-3% ajo vaskularizohet. Kështu që unë si fizioterapist, nëse permisoj qarkullimin e gjakut, mund t'i zbuz dhimbjet dhe pse jo t'i permisoj për shembull përthyrjen, fleksionin, ekstensionin. Pra mund të ketë permisim në fizioterapist, po fizioterapia në këtë rast është shumë fine. Qartë. Është me delikatesë, jo sforcë, sepse mund të shkaktosh frakturë. Thyet pacienti. Edhe tek gjuri nëse kemi artrit dhe në çdo kjo është më e përditshme që ne shikojmë. Artriti i gjurit quhet gonartroz. Edhe mos harojmë që te gonartroza do kemi dhe prishjen të kartilagëve dhe si pasojë minisjeve dhe ligamenteve. Ka shumë dhimbje gonartroza. Këto pacientet është rezultuar që po t'i lirosh IT bandin, pra pjesën anësore po të muskuit, dhe t'i forcosh pjesën aduktore, pjesën e brendshme, mund t'i deri në zhdukje t'eliminosh dhimbjet. Qartë. Por duhet një fizioterapist që të ketë pak eksperiencë për këtë. Jo në kushte shtëpie, pra nuk mund të punohet dot në kushte shtëpie sepse mund të bëjmë të kundërtën, mund ta lëndojmë. Zakonisht këto pacientë ne i punojmë 3 deri në 5 seanca dhe pastaj ka një protokoll ushtrimor që i pasojmë edhe ai e ndjek dhe na ritakon një herë në muaj, një herë në 3 muaj. Po me rezultate shumë pozitive. Cilat mosha janë më tepër pacientë të artritit të duarve apo të gjurit? Nëse do flasim për një osteoartrit, po. Mesatarisht është mosha 5 vjeç. Okay, në që ose do flasim për smundje autoimune, si që përmendëm bakteriefin, unë kam hasur edhe 19 vjeç. Kështu që aty nuk edhe është për duhabitur në Shqipëri, në që ose bakteriefi njifet bëdërish që është një në 1 milion, është shumë e rallë. Në Shqipëri ka përstona pacient të shumë? Unë mund të takoj në klinikën time 4 herë në muaj. Bakteriefi, në? Bakteriefi, spondilit ankylozant. Dhe është shumë alarmante. Bakteriefi është autoimun. Autoimun, që e kryon trupin. Është një smundje autoimune. Por që osteoartriti nuk diagnostikohet me asme rezonancën. Që që ortopedi merë thjesht likid për të bërë biopsin, direkte me injekson. Dersa bakteriefi kërkon një analizë genetike AGLA-based 7, pra është i gen që ti prapë është analizë laboratorike. Nuk do me thënë që unë kam një dhimje kyçeve dhe kam artritë, mos të trembe njerëzit, nuk është... Jo, njerëzit mund të kemë pyetje të ndryshme rreth ushtrimeve që mund të bëjnë në shtëpi, jo vetëm për këtë temë, por kur kemi një fizioterapist, sigurisht që pyetjet janë nga më të ndryshme që nga ngrirja e qafës, e muskujve, duke qenë se kanë ndryshuar temperatura dhe kanë përshtypjen se pjesa më e madhe e pacientëve që drejtohen drejt fizioterapistëve janë këto shkriftosja, themi në gjuhën popullore, e muskujve, e qafës, apo dhimbjet e mesit, ndonjëherë një diskale, të gjitha këto shqetësime që i karakterizojnë pacientët në këtë periudhë. Mund të telefononi, sigurisht kemi një numër në dispozicion edhe në këtë hapësirë për të pyetur Gjergjin në lidhje me shqetësimet që lidhen me ushtrime të ndryshme, fizioterapie në kushtet e shtëpisë. Pra ata që nuk e kanë mundësinë të kontaktit të një fizioterapisti, po sigurisht që kur kjo është e domosdoshme, patjetër një specialist është e këshillueshme për të marrë informacionin e duhur dhe trajtimin e duhur dhe ushtrimet e duhura. Më the që kemi shumë pacientë dhe të interesuar që lidhen me shqetësimin e ngrirjes së qafës, muskujve të qafës. Do na tregosh disa ushtrime gjersh? Si të kalojmë tek në kushtet e shtëpisë? Patjetër. Patjetër. Unë për këtë punë jam. Duhet të ngrim, mund të ngrim. Mund t'i bëjmë tani patjetër në këmbë këtu. Dhe në këmbë. Ngrirja e qafës ose mund të bëhet ulur, nëse mund të i akomod ulur. Varet nga dhimbja. Pacientët që nuk kanë vetëm ngrirje, por kanë edhe një mpirje të duarve, atëherë flasin për një nerv të pickuar, më mirë t'i bëjnë në këmbë, jo ulur. Se kur i bëjnë ulur, i shtohet dhimbja. I shtohet dhimbja, është një presion më i madh. Në fazën e inflamacionit, pra sa i ka kap ato pacient, e them që është ana e djathtë, sigurisht ky pacient do ketë një vështirësi dhe do jetë pak i devijuar, se i largohet dhimbjes, është imuniteti jonë i tillë, dhe zakonisht e gjejmë në këtë formë, o, vdiqja, e gjejmë kështu. Kështu që ai e ka të pamundur që të bëjë një rotacion, një kthesh djathtas. Shikosh që gjithmonë ka dhimbje, ose një extension, full extension. Ngritje të kokës lartë. Bravo. Kështu që këto pacient, fillimisht, 48 orat e para, ne shugjerojmë të nxeta. Të nxeta. Edhe në hernjet. 48 orë, pra 2 ditë të para duhet të jenë të nxeta. Sepse ti e lejon inflamacionit, mos të rritoj shumë,
të zej vend dhe pastaj të ftohta. Mas ditën e tretë kemi akull. Ose ditën e tretë duhet vendosim bravo, të ftohta. Ose në të kundër është një metodë amerikane, 4 minuta të ngrohtë, 1 akull. 4-1, 4-1 e bën 5 herë. Një kombinim të dyja. 45 minuta. Pa ndërprerje. Pa ndërprerje. Në këto pacient unë sugjeroj. Pra, një komprimim të brinjës së parë është fikse këtu, një komprimim të brinjës së parë dhe lëvizja do jetë diagonale dhe do shikoj laterale edhe e zejm xhepin e tutave. Këtë nga shmangemi mund të jetë lëvizja më e thjeshtë, më e thjeshtë. Çfarë bëjmë anës tjetër që anën tjetër, nëse ti bën këtë metodë 1-2 edhe një komprimim të brinjës së parë, quhet metodë amalgam, ti vetvetiu. Komprimimi ke fjalën për ta zbutur, po, për ta prekur nga fat. Shumë shumë lehtë, sa të zbardhet thonë, jo shumë fort. Që metoda amalgam, ti vetë korrigjon, pra edhe liron nervin. Në këtë mënyrë, hap punazat dhe mund të gjej hapësirë disku të futet brenda. E kuptova. Në qoftë se është një dhimje muskulare, dhimja ka një karakteristikë, është më tepër si një pik. Në qoftë se është dhimje nervore, pacienti mund të testoj kështu, kolitu. Në qoftë se ai kolitet, ose ku merë frim, apo kolitet fort, bam, bam, ka dhimje, tenton, ti shton presion abdominal dhe i ja jep një forcë nervit. Kështu që është nervore. Që ti ndajnë dhe këto. Të ndajnë, ku është bravo. Nervore? Që se ke muskulare, moment që ti merë frëmë apo të shtin nuk e dhimja. Qartë. Kemi një telefonat, du të apresim. Përshëndetje? Alo. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Ju dëgjojmë, zonjë. Disha, flasë që... Me fizioterapistin. Me terapistin. Po, po. Ju dëgjojmë. Që po flasë televizor. Ju dëgjojmë, mund të bëni pyetjen. Po, desha me pyeti çik për osteoporozën, se kam dhimje të shtyllës kurrizore shumë. Dhimje të shtyllës kurrizore, osteoporozë. Po, dëgjojni përgjigjen. Çfarë ju interesoni se çfarë duhet të bëni? Çfarë ushtrimesh apo çfarë trajtimesh duhet të bëni për dhimjet tuaj? Po, atëherë, diagnoza është osteoporozë. Haruam ta pyesim moshën. Po, s'ka problem. Se pari zonja duhet masi densiteti kockor. Është një testim që bëhet, edhe duhet a dihet osteoporoza, osteopenia, në cilën fazë. Në cilën fazë? Nëse është osteoporoza, atëherë patjetër janë ushtrime me elastik që mund të fillojë, quhen TheraBand, elastik me përthyrje shumë të thjeshta të gishtrive ose hidroterapinë që tham që nuk besoj që ju të gjithë kanë mundësi hidroterapi, mund të jetë një terapi shumë e mirë, shumë efikase, por pacient me osteoporozë, gjunjve apo kockofemorale të galganëve, edhe të legenit, duhet pa tjetër momentin që të qohet, 5-7 minuta të ketë hecje të plot, pavarësisht punës. Një, e dyta, esën dhe mëngjes, duhet 30 minuta të ketë hecje, po hecje, jo sprinte, se mund të, nuk duhet të stresojmë pacientin. Hecje të letë. Hecje të letë. Jo të shpejt, hecje normale, hecje të letë. Disa minuta. Pastaj, janë ushtrime aerobike, pra dofuzës në funksionim të gjithë shtyllën të ndë, të cilat do përfshin dhe mezin dhe pjesën e kyçeve, se osteoporoza detyrimisht zonjën do sulmoj. Nëse këto janë të dhimbshme, se kam përshtypjen se mund të jetë një përgjigje që mund ta bëj zonja tani direkt. Nëse janë të dhimbshme dhe nuk i bën dot këto ushtrime sepse u ankua që ka dhimbje të shtyllës kurrizore. Këto janë ushtrime shumë fine, nuk mendoj që mund të ketë dhimbje. Nuk janë të dhimbshme. E zem që ka dhimbje, atëherë detyrimisht te hidroterapia, se nuk ke zgjidhje tjetër. Po nuk janë ushtrime të dhimbshme, përthyrjet, ajo ka vetë në dorë se janë autodidakte. Shumë ecja mund të jetë një problem për zonjën që ka dhimbje nga shtylla kurrizore. Ecja aty do limitohet. Pra, unë them gjysore. Bravo. Asnjëherë nuk duhet ky pacient me osteoporozë të stresoj kockat, sepse mund të jetë një nga faktorët për një frakturë. Qartë. Nëse ka tjetër telefonat e fusim, pra të kalojmë tek shpjegimi plot i ngrirjes së qafës, po e kemi një ndërhyrje tjetër. Mirëmëngjes. Përshëndetje, kush jeni? Mirëmëngjes, zemra, dua të ju dëgjojmë, jemi drejt për së drejtë. Jam një pacient e kështu me artrit. Do të bisedoj një çik me gjithë. Atë lutem. Ju dëgjojmë, zonjë. Na dëgjoni nga telefoni, ju lutem. Po, nga telefoni, pa tjetër. Po, mund të aboni pyetjen tuaj. Ngrini pak zërin. Unë bua nga artriti. Artriti në gjunje. Po, qartë. Aha. A më dëgjon? Po, po, po.
vazhdojeni mendimin, po të lutem u lezërin e televizorit, që edhe fizioterapisti ta dëgjoj pyetjen e sakt, që t'jap edhe përgjigjen e sakt. Që ne duhet adim? Teston me teston po. Teston normal me kim, ta betio. Dekord. Nuk asë mund të shoqëruse, mund të dëgjojmë përgjigjen zonjë të Gjergjit, po? E qartë, e qartë. Atëherë, në këto raste, trajtimi do jetë vitaminoz. Vitaminoz. Vitamina. Po, dhe kryesisht kemi kolagen, pra mund të jetë në formë kolagenit, glukosamin, multivitamin dhe magnezium. Sepse në këto katër kombinime kemi inervimin, pra forcojmë nervin, sistemin nervor, muskular, magnez dhe anën kockore. Duhet jetë një kombinim. Tani në qofë se zonja të gjej veç e veç ilaçet, është diçka tjetër, ka në treg ilaçet që i përfshin të katër të këto elementet, që të MSM, s'po i bëjmë reklam, po është MSM-ja është... E qarë, po në kuadrë, okej, në kuadrë të medikamenteve, në kuadrë të dietës ushqimore që duhet të ndjeki zonja dhe ato që nuk duhet i konsumoj fare? Te dieta ushqimore, zonja duhet jetë shumë strikte edhe vetëdijshme se çdo 4 kg të trupit është 0.400 gram për gjunjë. Pra, duhet ta bëkte balancim vet, duhet të jetë fine, duhet të jetë dobët, tani s'po themi të bi sot nga nesër, po të jetë... Okej, dhe si që tam, të shmangi hudrën, të shmangi patatën, të ketë peshkun 3 herë njavë, pastaj kemi boronicën, ananasin, limonin të ushqimi vetë, edhe 3 litra ujë duhet i ketë për ditë. Pra, sasje ujë, qartë, pra e kombinuar këtë dhe me anën e medikamenteve dhe sa ma shumë aktive, duhet jetë sa ma, zë pacient, duhet kemi një përmirësim të gjakut perfekt. Po sepse ndodhë gjërë që këta pacient që kanë dhimbje të gjumëve, të këmve, të muskujve, me radhë, duke qënë se kanë dhimbje dhe rinë shtrirë gjithë kohën, nuk lëvizin. Duke menduar se kanë këtë shkak, pra, kam dhimbje dhe nuk eci, nuk vërë trupin në lëvizje. Kjo është gjë e gabuar, apo jo? Është totalisht e gabuar dhe është një vetëdorëzim. Ne duhet kuptojmë, dakord, kam dhimbje, por mund të kompresosh, pra mund të fashosh për momentin, mundësish, unë i them pacientëve të mi, shtrëngoni me një lastik, jo fasho, për me një lastik, ushtrimor, lastik, dhe dil dhe hec, 5 minutat e para, mos e hiqi them. Sepse që ndodhë, a i lastiku komprimon gjurin dhe nuk qarkullon shumë gjaku. Momenti që pacienti mas 5 minuta do ma heqë i lastikun, gjaku si rjedhoj vjen me fort, me shpejtësi. Dhe moment që vjen me shpejtësi gjaku, mund të marri me vete kriprat. Qartë. Pra, pacienti vetë ju ushtron një trajtim të gjuri. Dhimje do ketë në fillim. Ne shkojmë në palestër, parë trit, edhe një javë do kesh dhimje. Kështë dhimje të pritën. Ja të mirë pritura. Dhe pjesa e lam tek muskujt e qafës, duke qënë se ka dhe shumë të interesuar që mund të kenë këtë problematik, përshka këtë një gjami makinet të hapur, kujduhëm përshka këtë një ftoj e të shpejt, ushtrime i treguam. Sa e zakonshme është kjo me makinet? Është shumë e zakonshme. Edhe përshka këshilon prapë. Një djersitje, po më duke se kemi një ndryrje të shpejt, e fundin do shta për të shqeruar Gjergje dhe këtë pjesën e qafës. Alo, përshëndetje, mirë se erdhët. Desha të fisja pak me doktorit, lutem. Po, ju dëgjojmë, zonjë. Mund të bo një pyetje në drejtë për drejtë. Dëgjojmë, zonjë. Me doktorit desha të fisja. Po, ju dëgjojmë, jemi drejtë për së drejti. Mund të bo një pyetje në tuaj. Je drejtë për së drejti, në ekran. Unë jam 64 vjeqe. Po? Që në moshën 23 vjeqe, kam që në korqë, dhe kam burtur shumë nga këndët dhe nga duartë. Gishti i dorës të djathë, okej, është tërmëruar. Po? Po, mos e dëgjoni vetën, zonjë, vazhdojni mendimin, ju lutem mos e dëgjoni vetën në televizion. Edhe gishti këndës majtë, majtë, më ka i ku këshu, më ka dali një noqke dhe ma më dhemi shumë këto të gjistat e duarve. Mund të bëj një pyetje, zonjës? Po, mund t'ju bëj një pyetje, fizioterapisti, po, Gjergj, mund t'a pyesni. Dëgjoni pak, ju lutem. Do doja të pyesja në cilin mosh ke përjetuar menopauzën, në qofse...
Kur do? Në cilin mosh keni përjetuar menopauzën? Kur ju ka ardhur menopauza? Moshën 51 vjeqe edhe akoma kam 22 vjet që unë akoma kam afshin. Ok, dakor. Ok, le të marim përgjigjen e fitoterapistit, po gjerë? Pra, në rastin konkret, me së shkojmë e një të shëgullim hormonal që zonjën e të undon, kështu që, po, duhet shikoj qik pjesën e tiroidëve zonjë, se lidhe direkte pjesa e TSH me kalcifikimet e supeve. Gjithashtu, në rastin konkret, me sa kuptoj flitet për një, se edhe duhet të shikojme, për një artrit reumatoid, pra në shfaqet pak simetrike, artrit reumatoid, dhe në këtërën radhë, zonjën të i prek kyçet, elbows, pra bryllat, joint, në fund fare do i preki qafën. Në qofë se kjo pacient, po qafë është faza e fundit, qofë se kjo pacient arrin të qërgulloj funksionimin dhe tiroidëve dhe të shikoj qik vitaminën D3, mund t'i zbusi gojgjadhimet. Mund t'i zbusi. Pastaj, në artrit reumatoid, këto injekcionet biologike, ka disa loj, paten e ndan reumatologu, eliminojnë dhimjet. I eliminojnë. Dhe në varësit e curisë pacientit, se janë dhe të ribursushme nga shteti shqiptar, injektojnë njërë në muj, ku është përmisuar njërë në 3 muj, dhe në vazhdimësi. E kuptova. Mirë, për ta përmbyllur këtë hapsirë, Gjergji, të vazhdojmë pak tek 2-3 ushtrime të tjera nëse i kemi lëmë përgjysëm për sa i takon dhimbjes e qafës. Po, atëhere, si që thamë, në qëfëse është nervë, ishte ushtrimi i parë. Në qëfëse është muskull, do përcaktohet nga fizioterapisti cili muskull është, duhet pa tjetë shko fizioterapisti, në kusht e shtëpije është një ushtrim, mund të kthehem pak se duhet të tregoj. Kamera të ndjek në çdo vizitë që ti do të bësh. Bravo, duart do jenë mbrapa, se nuk du të levis mikrofoni, më falë, do i kalu mbrapa shpines në këten form, në këten form mbrapa shpines, dhe aty duhet gjdo dy frymarin që do marri të thella, në frymarin e dytë, për të tretë, shtyp pak ma lartë. Duart janë si do mbrapa... Pra, duke ngritur duart pak ma lartë në frymarin e dytë. Milimetrike. Kjo është një ushtrim sekret që gjithë muskët e shpines arin dhe i shtrin. Qovë dhe një tërheqe e zbut ko gjadhimin. Ok, kure thua ushtrim sekret, do të thot që ka dhën aq shumë rezultate sa jo të gjithë mund të din të ushtrim. Që e morëm dhe ne. Po, ti ndimojmë se ka shumë të interesuar për këto çështjet e dhimbjeve, muskujve, hernjes edhe... Dhe kjo ushtrim bëhet gati 3 minuta. 3 minuta. 3 minuta, ok. Pastaj, ushtrimi dytë, në qovë se është një nervë, nervi ka shumë dhimbje, se mund marje mëndës, e qartë. Po, më pak marje mëndës. Duhet të jetë pacienti gjithmonë i siguruar, afërmurit, edhe kemi dhe ato testimin që kemi shfaqur, pra, një, dy, me symbyllur, dhe qëndrushmeri. Kjo është më tepër për trurin, pra, duart për para, me symbyllur, dhe kapja e majnë hundës me gishtin treguas. Tani, tane muskulare, pastaj mund përdori, si që thamë, 28 orë të ngrota, ushtrimin, dhe pse jo është dhe një fashim që mund të aplikojnë, që mërën në farmacia të ujënë. Po janë gjithësat të cilat lehtësojnë paka shumë dhimbjen. Të cilat ama nuk duhet flejmë ato që zbëni zakonisht, se digjeni, kështu që jo ma shumë se gjashorë, edhe hiqet. E qartë, e kuptuam. Faleminderit shumë, Gjergji, punë të mbarë. Ishte kënaqësi. Ne do të shkëputemi, takojmë pas publicitetit për një tjetër problematikë, ngrënja e thonjve.